O të skesa, po që, ju ti, po Andreja, e bordi edhe kaj të thamë. Po që se kjo e përmendi kanë edhe thot ko audiencë ma shumë. Po më ko audiencë, sa më të një notja. Po shumë, po dhe kush je ti, se kush është kjo. Uli o kjo nështë ashtë edhe ma mirë se qaj se ko audiencë. Unë kam biset me këta, ti pusho. A dhe, po dhe që ti pusho, pusho. Ta e pra, sinej. Unë kam thonë, unë kam thonë. Jetë të sënë mund është të. Ashtu bose në palidhe, që disa herë ato bose në palidhe. Vi qëtësi, bro, vi qëtësi. Që disa herë të dytë. E, si vjen mirë dhe si vjen mirë, Allah. Andre, Andre, ta ta problem. Un kam thonë se këta dy kanë rënë praja kësaj. Pse se kjo sort të bë dashuri kjo art për Leoj. Po, do është një mashtruese tipike. Të dytë kemi mashtruar. Të dytë kemi mashtruar, çfarë marr me dy ditë në gjallë, s'kam nevojë më. Shyshin, dëgjoj, dëgjoj. Këta janë rënë praja jotja të dytë, edhe mbrojmë të dytë. Pse? Se kanë shprej këta pëlqim, unë e si ku mashtruse. O, të shuj, fol, no. Leve dhe fol, leve. Ja, ja, pra, to, me to kam dojë. A nëse isha ko mashtruse, kisha mujtën e me thonë prajnë pu. Kam pëlqim për dy vetat edhe ja kësha lujt lojën qysh... Jo, ti javlun qysh, o ti javlun ndryshe. Jo, jo, nuk javlun. Pa, po, ti javlun, ti javlun ndryshe. Në gjati më shqetë, dhisha e dhiti. Ta shi, ti në për dashurin shë se ardhë. Kisha najtën e këtu për djeme, për pëlqime, kisha mujt jashtë. Po, s'ka ardhë, unë do thamë s'ka ardhë. Po, jo, dhe, dhe, prajme këmë thonë. Po, po, thamë s'ka ardhë. Po, për deri sa ti nuk ke ardhë. Po. Ti, une nuk ta prekja asë karakterin, asë moralin. Për mu, si themë në kështu, je super. Asë një vrejti se kam për ty. Për pës, qëse situate që i ke bëtë të dytë. A, kam bëtë ta? Ja, për deri sa, ju bësë që është të dyve. Uh-huh. Edhe herë me njonin, herë me njonin, atë e largohësh asë me asë njonin, atë e prej njatit njonin, që këndë njonin, kjo është mashtrëm. Po që kjo brojnë? Për mu, tjetër, tjetër. Qa të të edhe një dhe me ndje loj, për publikun që s'pa afrosh në asionin, po thu... Mashtrimet të klejuën, atë unë jam vetë vetë, po thu. Unë e bi pusht. Nëse mashtroj, bi pusht. Ja, për dhe risa, për dhe risa ki fokus. Për i dy dhja me, ti e nërë. Ka ka da. Tjetra. A të kesh, do? Osh djallë, osh djallë, në qëfa. Kush kesh i punë, kesh më mirë kesh. Rënes, Andreja, si kom thonë, nuk e mërej tënë. Nuk e mërej tënë, Andreja. Shemë dhe morëm, ta shpe përmendim audiencën, se se kam përmendim. Po ma qitin e ma në kjo. Djali është... është simpatik. Akar ola. është i bukur, është i mirë, është i qet, e ka i tip. Ativej, ativej. Perfekt. Perfekt. Kip. Kip, a i kip mësëm kip ty? Mërëna në shpinë nuk mund më kumë vetë vetja ta manë. Si të dujmë shepaj? Pësa me nënë jashtë që të kishë folë këtë ty ose të kishë arë mëra pa jo. Në ka garante një vjetë. Florendi. Është i tip a i gargji se po këtu, po të këtu në shpiz bëhesh. Qaj si bebe. Qaj, qaj, Ha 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 ha